Mirë se vini në konferencën e sotme për gazetarët, fjala për kryetarin e Partisë Demokratike, profesor dr. Sali Berisha. Edi Rama në një degradim total, moral, psiqik dhe të gjithanshëm, po përjeton krizën më të thellë të keqëqeverisës së tij. I ngërthyr nga seriali i veprave penale të kryer në drejtim në organizatës kriminale që ka ndërtuar. I ngërthyr nga zbulime të telefonave të kriptuar që ka përdor, që ka menduar se çdo bisedë e tij është e sigurt, vetëm bisedat me Gonigalin janë tërkuz sa që kalojnë nga njëra anë në anën tjetër të Atlantikut. Por nuk janë vetëm këto biseda. Janë bisedat me eksponentët më të rrezikshëm të krimit dhe me bosë të trafiqeve. Unë këtu ju kam informuar ju se nga 8.000 Sky ECC, Anchor Chat dhe një 2-3 tjerë telefonat kriptuar në Shqipëri, përqendrimi absolut më i lartë ka qenë nga ndërtesën e Këshillit Ministrave. Në ndërtesën e Këshillit Ministrave. Edi Rama i damkosur në mënyrë përfundimtare si hajduti më i madh i pasurive publike në historinë e këtij vendi, si njeriu që ndërtoi sarajet e tij duke patur të deklaruara gjithsejt 400.000 lekë dhe 3.800 euro, që deklaron se bleu trullin me 2 dolar, që thot se e ndërtova me parate emigracionit pa patur 100 darkë të deklaruar gjëkundi. I nga ndërtimet më të kushtushme, me një obor, me një park 5.000 metrash, njëri që ka firmosur në çdo fazë vjedhjen me proces në vjedhjes më të madhe të shekullit. Njëri që kur filloi karrierën si kryeministër, u akuzuan raportin e OSB-s se kishte të fshehura offshore 200 milion euro. 200 milion euro, dhe se qeli gojnë do të përgjeshtron të njëra po të hidhë të njyjë. Edi Rama përjeton fundin e ti të pashmangshëm. Pas rënimit përfundimtar të votës, atë e pret përgjigje e merituar e 600.000 votuesve idealist që besojnë tek vota dhe vlerat e demokracisë. Në këtë kontekst e damkosin në mënyrë përfundimtare edhe raporti fundit i Odirit. Edi Rama
ka krijuar për familjarët e vet pasuri të palishme prallore. Olsi i ti, ortak i Aman Josifit, Amant Josifit, i cili u ka vjedhë në bashkëpunim qytetarëve europian nga 1 miliard gjerë në 2.8 miliard euro. I vllajti u shtrua në përfaqësuesin kryesor të Shqipërisë në raportet me biznesin kinez. Si shprovojnë dokumenta zyrtare, i vllajti është de facto njeriu numër 1 i uzinës së drogës në Xhibrak. Edi Rama në shkeljet plot kushtetutës dhe të ligjeve të vendit, antarit të familjes së ngusht, i ka hapur mundësit për të përdor pushtetin e ti dhe për të fituar në 10 tendra direkt ose nën kontraktore. Disa burime më thonë, por duhet verifikuar, prej 7 vitesh, në kundërshtim flagrant me çdo ligj, Zonjusha nuk ka deklaruar asnjëherë në ILDKP pasurinë. Edi Rama i mirënjohur tashmë si pashiqi shqiptar është ruar në figurën më të rryrë pas e në vërhosh në histori për çdo patriot të vërtet shqiptar. Në Kosovë, në Shqipëri, në emigracion dhe kudo që ndodhen. A ju po përpiqet në gramat e fundit të shpëtoj regjimin e tij me ritorsione, me dacibao, duke përdor kriminel me uniformë dhe toga që nuk pyesin për kushtetut, për ligje, për procedura, por zbatojnë si mercenar porositë e tij. Toga Zeza e kisha fjalën. Zbatojnë si mercenar porositë e tij. Të gjitha këto janë motivet më të fuqishme për çdo shqiptar të vërtet të shndrojmë këtë vjesht në vjeshtën e triumfit të mbarë shqiptarve mbi këtë regjim anti-shqiptar, diktatorial, shnjërzor, kleptokratik. Ndaj dhe unë jam sot këtu, se unë e di që për të shprehur këto për të gjithë shqiptarët, po prap, një problem i cili jam i bindur që ju do pyesni përsëri dhe mundot shqiptar e kanë problemin e gjykatës. Sali Berisha garantoi çdo qytetar se unë po mbroj qytetarët
po mbroj qytetarët duke mbrojtur kushtetutën. Përndryshe, unë 10-100 herë shkoj pa asnjë lloj bile me një projekt të fuqishëm për të zbardhë të vërtetat aty ku nxihen. Pavarësisht është gjykatë, është prokurori, është parlament, është shesh, unë nuk kam ndonjë asnjë. Ndaj dhe e ftoj këtë burracak, këtë frikacak, të ketë kurajo, të vi të votojmë amandamentin i cili u heq deputetëve çdo mbrojtje që i dallon ata nga qytetari thjesht në kushtetut në raport me sistemin e drejtësisë. Të vetmen vot që unë e garantoj, se unë e di që ata mund mos e votojnë një pjesë të tyre, por deputetët e opozitës do ta votojnë që nesër në parlamentin e Shqipërisë, dhe nuk veprohet, nuk autorizohet një mercenare që ka humbur çdo gjë njerëzore të shkruaj kushtetutën në tavolinë e saj. Nuk ndodh ajo. Kushtetuta nuk mund të shkruhet në tavolinën e gjykatësit, as prokurorit. Dhe unë pra thash, po mbroj vetëm qytetarit dhe kushtetutën që është pa diskutim ombrella e tyre e vetme. Por, për të provuar nëse ka mund në një ndrojtje apo në një vetë kufizim për shkuë për të pyetur, për të marrë në pyetje në prokurori apo në gjykatë, unë nuk kam asnjë vetë kufizim. E kam deklaruar këtu me 100 herë e deklaroj prapë. Por së çështja për pyetje, aty është një vendim që kufizon lirinë e deputetit, të cilin unë në parim e kam pranuar. Por Edi Rama e hodhi poshtë. Është Edi Rama që në vitin 2012 e hodhi poshtë në parlament. Tani i them, bëju burrë, në ta mban, hajtë votojmë. Edhe mos përdorë mercenarë që marrin përsi për të shkruajnë kushtetutën në tavolinat e zyrave të shtetit. Kushtetut është kushtetut, ka procedurën e vetë. Së dyti, e garantoj se me asnjë mas, me asgjë mbi tokë, vrullin e kësaj betaje pa kthim nuk do mund ta ndaloj. Faleminderit. Po. Zoti Brisha, pse u larguan dy përfaqësuesit tuaj ligjor ditën e ndjeshme nga seanca? E vërteta është që shumë të qartë, ose përfaqësuesit e mi shkojnë aty për një qëllim, për të treguar se unë ndaj gjykatës, ndaj institucionit, për arsye të formimit tim, tregoj respektin tim. Tregoj respektin tim. Se më mos i çoja fare. Unë të thosha, dini e bëri deklarata në media dhe aty mos shkoni. Jo, ata kanë shkuar. Ata kanë paraqitur një kërkesë. Largimin e kësaj gjykatësie. A e patë për kësë zgjodhje? Jo, pa, ishte fenomenale. Sigur ta prosisja unë. Atë këmeri në kuqë. Ajo ishte gjë e me bukur, mor. Ajo për zjodhi. Edi Rama ja qoj. Edi Rama ja nisi. Po. Mos më thotë, të them edhe personin me cilin ja nisi, po s'ka rënsi.
pasë nuk shko. Po Edi Rama nisi aty se nuk. Ajo nuk e njifta, po e njifta, po se un bides. Pra kanë shkuar për këtë qëllim. I kanë kërkuar largohu se ke shkel kushtetutën. Në qofë se gjykatësja do thoshte se e thrasë Sali Berishën për ta pyet për efektet të hetimit të gjykatës, çka është e drejtë e ligjore e saj, unë do shkoja sa e thriste, cili do thriste. Po ajo thret me komunikue një masë të cilën e vendim të cilën e mërë duke shkruar vetë kushtetutën. Ska histori më të turshme se kjo. Nuk ka histori më të turshme se kjo. Ndaj dhe ata i kërkuan këtë gjë, sigurisht që ajo nuk kam komunikuar se çfarë u ka thënë, por ajo Rama, se çdo gjë komunikohet me Ramën, komunikohet me Ramën. Me ankroçata apo me çfarë mjeti nuk e mund të them tani, se duhet të presa kohë ta deshifrojmë, por komunikohet me Ramën. Ndaj dhe prapë do shkojnë kur thirrën. Do shkojnë kur thirrën, kur të kenë për shkuar. Do shkojnë, nuk kemi, no, ne unë rri në kontakt me organet e pavarësisht se Edi Rama manë të qëllim. E dytë, ditën e djeshme, zotë Berisha, keni zhvilluar një mbledhje me kryesin e grupimit tuaj, ndërkohë nesër do të zhvillon një mbledhje edhe me këshillin kombëtar. Ditën e djeshme ka pasur propozime nga më të ndryshmet, deri tek ato më ekstremet për të reaguar, zotë Berisha, me protesta, por jo nga këto protesta që kemi parë deri më tani. Juve, zotë Berisha, ndryshoni nga plani që thatë për pare se të niste kjo çështje me SPAK-un, kur keni deklaruar protestat të qëndrueshme, pra që të vinit në sheshtë të vazhdojnë, të qëndronit për protestat të zjatura, apo do jo. Keni një strategji tjetër tani? Osman, asë gjë nuk ndryshon kjo nga strategjie me pashme. Asë gjë. Edhe aty në medet kryesis. Jo. Ne kemi njës betejnë parlament, por e kemi njës me absolutisht me vendosmërin më të fort. Një, kur kemi njës betejnë parlament, naturisht e kemi vetë dje se që përfajson grupi parlamentar. Jo vetëm për ne si forës politike, por për qytetarët. Nuk ka diskutim që ajo do shoqërohej, e do shoqërohet, nga një mbështetje fuqishme popullore. Por një gjë do jetë kjo. Këto nuk ndalen ma. Këto protesta nuk ndalen ma nga asnjë mas që mund të merret. Edi Rama, të bëj, çfarë të doj, ne e morëm këtë vendim pasi ai dëshmoj se kundër demokracisë është i aftë të bëj gjithçka. Edhe me ato vota të cunguara që morëm, të njerëzve idealist që nuk u trembën, nuk i shiten e tjerë me radhë, Edi Rama i zhvlerësoi totalisht deputetët në parlament. Atëherë, aty është, ai kaloi në ekstrem. Ai kaloi çdo vit kuqe, çdo ekstrem. Ne do i përgjigjemi, do i përgjigjemi, do i përgjigjemi. Kjo s'ka lidhje, kjo the, dhe unë ja u kam thënë ju, shumë mirë që jam sot këtu, edhe para se të ndodhte kjo. Para se të ndodhte kjo. Ai kur e pa që s'ka më kontroll mbi opozitën e vërtet, përveç bravën e tij, ai pastaj nxori historinë më të turpshme të një shekulli. Një dokument me 200 faqe në të cilin, se s'duhet të harxhoj kohë, i kam aty, nuk fakton asnjë akuzë me asnjë provë. Asnjë akuzë me asnjë provë. Ndaj dhe detyrohet, duke mos patur asnjë provë, asnjë akuzë, detyrohet të përfundoj me masa sigurie për persona në hetim. Pas tre vitesh hetimi, tre vite që jeton, nuk ka mbet dokument pa shqyrtuar.
Ju vetë i keni pa, aty, lezojeni. Kanë çdo dokument, i kanë fshehur. Jo, siç kam thënë, kanë fshehur me qindra. Dokumenta për të manipuluar. Por nuk kanë gjetur dot. Kanë dërguar 22 punojës me prokurorin Felaj, ishë punojës të administratës në gjukatë, për arrest. Por gjukatësit kanë refuzuar prokurorin Felaj. I kanë thënë prokurorisë Felaj, s'kanë asë një shkelje ligjore, dhe nuk mund t'i vëmë në asë një masë. Kjo është e vërteta. Shkjo që arë skenari, që ta bënin big, që njerëzit thonë, o, me të vërtet tu ka ndodhë diçka. Asgjë. Kjo piramid që ka ngritë, kjo Dacibao, që montohet rjesht për rjesht. A është procesi më i përsosur që mund të ketë ndodhur në rrafshin ligjor, them, për procesi cili ka vetëm një shkelje ligjore, duhet ta pranoj këtu, ka vetëm, dhe atë e ka bërë Edi Rama. Atë e ka bërë Edi Rama, po. Edi Rama ka nëshu destinacionin, e them këtu, po t'ishte, do më thënë, duhet ishte, e ka nëshu destinacionin që në vitin 2006, në vitin 2006, me datën 6 qershor, të vitin 2006 ka nëshu destinacionin. Tani, e kuptoni ju vetë, se kështu që me këte, vetëm sa tregoj se çfarë përfaqëson. Zoti Berisha, Bekim Bici, Top News. Ju tha që do të nisin protestat të cilat nuk do t'i ndajnë më askush. A do t'i propozoni Këshillit Kombëtar një datë për nisjen e këtyre protestave, pyetja e parë? Do konsultohemi me Këshillin Kombëtar dhe me aleatët, po zakonisht ky është atributi i kryesisë partisë. Por gjendja paraqitet në Këshillin Kombëtar. Do paraqitet. Pyetja e dytë, ju... Po, më fale, donë protesta ka filluar. Protesta ka filluar në parlament. Dhe të rritë bindur që është shumë serioze. Dhe dohet shumë serioze. Në javë pas javë. Dhe pyetja e dytë, ju e cituat ashtu si cituat avokatin Artan Simoni dhe datë mendimin tuaj. Por nga ana tjetër, a keni një mendim për dy avokatet që janë caktuar tashmë për t'ju mbrojtur ju në gjykatë, ku njëra prej tyre është ish kandidate për deputete e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, tashmë Partia e Lirisë, dhe tjetra njihet të paktën sipas zërave si mbështetëse e Partisë Demokratike? Tani, zotëri, spari nuk kam asnjë njoftim. Dhe unë duhet njoftohesha si pas procedurës. Me sa di unë duhet njoftohesha, po në base edhe, se ka që familjar nuk jam me regullat. Po. Jo, duhet them atë që është, po, kam avokatin. Po. Së dyti, për persona që nuk i njof, nuk komentoj. Është normal. Vonë si person, nuk i njof. Them, s'kam asnjë lloj komenti, edhe kjo është normale për personat që nuk i njeh. Ai që hoqna ishte valut, ishte mos e pyetur dia. Se si hoqna atë se mora vesh. Zoti Berisha, përshëndetje, Isami Zyraj nga Ora News. Pas shpallis tuaj në Ngrada nga Shtetet e Bashkuara, ju keni thënë se nëse del vetëm një provë që ju apo të afërmit tuaj keni përfituar qoftë edhe 100 darë nga korrupsioni, ju do të largoheni përgjithmonë nga politika. Zoti Berisha, nëse gjykata e posaçme do ta dënoj dhe shpall fajtor ja marr Bërmaltezin, a do të largoheni përgjithmonë nga politika apo nuk do ta nisni vendimin siç nuk njohët zgjedhjet e 14 majit? Unë mendoj se kjo pyetje ka marrë përgjigjen më të plotë nga Dacibao, Edi Rams dhe larove të ti. Ata pasi kërkuan, 3 vjetë, me lupë, nuk gjetën asnjë provë. Sepse
një provë të vetme, të qëndrushme, i lejon të ata të formulonin akt akuzë penale. Nuk kanë gjetur asnjë provë. Të lutëm, unë po them, çfarë kanë shkruar ata? Në asnjë rjesht, në asnjë rast, ata nuk konfirmojnë një provë të vetme. Nuk arrin sepse nuk ekzistojnë. A, sigurisht, ata kanë thënë se jam marrë për Maltezi, u bë përfundoj nga 113 metra tokë si investitor, përfundoj me 5.3 milion euro. 5.4 milion euro. Mirë po, ata nuk thonë, ndonë se e pohojnë, të nëse du t'jemi i sakt, pohojnë që në fillim se ndërtuosi Fatmir Bektashi, që ishte aksioneri me 20% me kompanin e ti Homeplan, deklaroj se ne që në fillim të tre vendosëm të shesim në gropë, në themel, e thotë ajke. Po ata, për të mos falsifikuar dhe mashtrua qytetarët me 5.4 milion euro, duhet të analizonin të gjithë faturat e shitjes dhe të berjes së palateve në grop, e disa janë ato po jo? Janë qindra. Dhe duhet bëni, ka një bilancë, ajo kompani ka një bilancë, si çdo kompani tjetër, dhe duhet të thonin qytetarëve, shiko, se ne pasi bam bilancët, dalin se ky person s'mund të kishte 5.4 milion euro. Nuk e bëjnë këte, se e din që ky person qindark për qindark i ka të vetat. Por ata e në përpjek të kryojnë ushtim për horat, për manipulator, për të keqë shfrytëzurit, dhe thonë tjetërn, mund të thonin pra, që vërtet është futur, jo me 113, genjan dhe aty, i kanë të gjithë dokumentat, që është futur me 1250 metër katror tokë, se ka bletë të kushurit. Kështu që, asgjë nuk qëndron aty, ndaj dhe indëruar. Pyetja që bënë, edhe ajo nuk qëndron, sa aty unë kam folë për prova, për fakte, po jo për trillime, për mashtrime dhe manipulime, besoj se jam i qartë. Zoti Berisha, gjyqtarja Irena Gjoka ka kaluar të dy shkallët e vetingut. Gjyqtarja Irena Gjoka, e cila ka marrë vendim nda jush, ka kaluar të dy shkallët e vetingut dhe nuk është kundërshtuar pothuajse në asnjë provë dhe fakt që ajo ka paraqitur. Edhe një ankimim që kishte bërë komisioneri publik e kishte rëzuar më herët e kishte tërhequr. Zoti Berisha, a jeni duke krijuar një precedent të rrezikshëm, pasi ju sot e quajtët gjyqtarën kriminale me uniformë toga dhe të urdhëruar nga Edi Rama. Pra, a jeni duke krijuar një precedent të rrezikshëm ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve duke i akuzuar dhe i kërcënuar ato? Absolutisht as një kërcënim. Po ajo me urdhër të Edi Ramës po kërkon të krijoj një precedent të tmerrshëm që s'ka ndodhur kur, të shkruaj kushtetutën në tovolinën e saj. Ky është mercenarizëm ekstrem, zotëri. Nuk shkruhet kushtetuta. Kushtetuta zbatohet, nuk shkruhet kushtetuta. Asë një ligjë, asë një person, asë gjës mund të dalë një kushtetutën. Ja qëfar thotë kjo? Themu ty, neni, Isaj, t'ja u lezoj edhe njerë këtu. Oh, e gjithë.
Neni 73.2. Deputeti nuk mund të arrestohet ose të hiqet liria në çfarë do lloj forme apo ndaj tij të ushtrohet kontroll personal ose banesës pa autorizimin e kuvendit. Po duhet të lexoj në tjetër që është edhe më ashtu. Ky s'është vetëm për deputetin, ky tjetër, ky është për gjithë qytetarët. Askush nuk mund të pengohet të dalë lirisht jashtë shtetit. Thot Neni, më fal, ta gjej këtu, Neni 38.2. Pra, kjo zonjë kalon në një duke lëshuar një urdhër, urdhë. Ja. Ja, shikom, të lutem, një minutë. Gat. Në qoftë se ti pranon të rrëzojmë kushtetutën, atëherë hajde të rrëzojmë kushtetutën. Të rrëzojmë kushtetutën nuk ndodh kurrë. Prandaj, cili jam unë në këtë rast? Unë ofroj, e kam bërë në 2012-ën, që ti krijoj çdo kush gjykatësit dhe prokurorit, të heqi këtë nen, e Dirama ja ka mbrojtur me çdo kush. Tani përsëri, e vetë mja ftesë, dhe fundit që kam për Edi Ramën, urdhro të heqim këtë nenë, kaqë. Dhe bëhemi të barabartë dhe unë jam dhe sot, shiko, ai kontrollon çdo qelizë të drejtësisë. Unë s'kam frikë, urdhro të bëhemi të barabartë me qytetarë. Po këtë se donaj, ai do të shërbehet me mercenarë, që i lejojnë vetës të shkruajnë kushtetutet, neni 73.2 të thotë që deputet, gjykatësi deputetit mund të bëj këtë, mund të marrë këtë ata vendim. Kjo s'ndodh, nuk mund të laun këtë trashëgimi vetësime. Ja. Është jashtë çdo lloj mundësie. Zoti Berisha, dje zoti Paloka në një intervistë për MCN tha që revolta e qytetarëve është aq e lartë sa që ju është propozuar që në të rrokin armët. Në këto protesta, në qoftë se shkelet kushtetuta, ndodhin të gjitha ato që ju i quani të jashtëligjshme, do i bindeni kërkesës së qytetarëve, si thot zoti Paloka, për të rrokur armët? Kryengritja është paqësore, por çdo mjet i mosbindjes civile do të jetë në fushë. Kryengritja është paqësore, por mosbindja civile do organizohet çdo ditë më shumë, çdo kohë më shumë. Kjo është vizje pa kthim, edhe një herë. Është vizje pa kthim. Ne do fitojmë. Ne meritojmë fitojmë se ne po mbrojmë parimet më themelore të demokracisë. Ti merr deputetët dhe i shtror në një po pse të rinë aty në parlament ata? Shkatron parlamentin në një mënyrë shtëthuash, am thonë, se s'do duhet ta lëshoj gojën. Kështu që beteja nuk ndërpritet më. Nuk ndërpritet. Berisha, avokatët tuaj kanë dorëzuar edhe, po themi, kërkesën për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Mbi çfarë argumenti ligjor dhe mbi ç'nen është bërë kjo kërkesë, si dhe në rast se nuk do të pranohet kërkesa juaj për përjashtimin e gjyqtares, cili do të jetë hapi i radhës? Kanë kërkuar bazuar në faktin se ka shkruar në mënyrën më kriminale në tolin në saj kushtetutën. Prandaj, ajo s'meriton as një minut tjetë në atë detyrë. Dhe unë e siguroj, e kam thënë dhe këtu, që me procedurë ligjore do vazhdohet të ndiqet gjerë në fund këj problem. Nuk mundet një gjykatëse të shkruaj kushtetutën, kaqë. Nuk mundet, këtu për, në bazurim të kushtetut, është precedenti i disa rasteve. Eksela Sheu, Euronews Albania. Zoti Berisha, gjatë fjalës suaj disa herë në këtë konferencë, ju keni cituar kushtetutën dhe keni artikuluar kushtetutën. Apo fshiheni ju pas kushtetutës? A keni frikë ju të shkoni në gjykatë dhe të përballeni me akuzat që janë ngritur nga drejtësia? Faleminderit. Së pari s'ka asnjë akuzë të ngritur nga drejtësia. Duhet keni njohuritë e nevojshme. Nuk është ngrit akuzë.
asnjë akuzë, edhe një herë të lutem, nuk kanë qenë në gjendje me gjithë keqësinë e tyre ekstreme, me gjithë zelin patologjik, janë angazhuar në manipulime në fshehje dokumentash, dhe në fund pas 3 vitesh në 200 faqe nuk kanë ngritur dot asnjë akuzë. Çdo njeri që thot akuzë, kur e bën pa dashje, duhet ta mësoj se ekziston, kur e bën me dashje, tregon keqësinë e tij shpirtërore. Nuk kanë ngritur akuzë, zonjë. Nuk është ngritur akuzë. Dokumenti i tyre dërgon ne në gjykat, mua dhe dhëndrin tim, dhe Fatmir Bektashin, një ndërtues në djenin time, korrekt dhe që ka zbatuar ligjet, pra dërgon këto tre persona në gjykat si persona në hetim. Edhe kjo person hetim është krejt tjetër. Shkrejt tjetër. Të qartësohemi, s'kan hapur çështje penale ndaj nesh, nuk kanë padi penale ndaj nesh, se s'kan gjetur, dalë tek pyetja që ju bë, nuk kanë gjetur asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dokument që të faktoj se është krye shkelja më e vogël ligjore. Kanë kaluar në donkishotizma klasore, duke sulmuar ligjet, ligje të reformave themelore në parlament. Dhe duke i lidhur ato, po të themu ty, për heqjen e vizave, të garantoj që janë ndryshuar të paktën 15 ligje dhe mund të ketë 10 vendime. Dhe themi që është një lloj si thurse se këto i bëri Sali Berisha për të heqë vizat e familjes tij. Këto janë marrëzira që vetëm Edirama mund t'i bëjë, si bën kusht tjetër. Nuk është çështja këtu. Pra, një përpjekje për të marrë pushtetin e parlamentit, për të marrë pushtetin e ekzekutivit, jo se janë vendime kolektive, jo, po janë vendime të bazuara në ligj. Dhe një gjë duhet ta dini ju, edhe çdo shqiptar, aty ku zbatohet me përpikmëri ligji, nuk ka dhe nuk mund të ketë korrupsion. Jo, nuk ka dhe nuk mund të ketë korrupsion. Korrupsioni është fenomen që lindë lëshon shtatë vetëm në rrasë se shkelet ligje. Ligjet e përjashtojnë. Që që nuk ka. Priti të lutëm një minutë e para. E dyta, unë po mbroj kushtetutën, unë kam shkuar në prokurori, sajrë më kanë thirë, dhe do shkoj sajrë të më thrasin. Nuk ka diskutim. E kam shpjeguar pse shkoj. Pikërisht për këtë që thua ti, a fshija apo sija, fshijem unë apo Edirama, hajdet të heqim nenin, dhe të shojmë se kush fshijet. Unë nuk fshijem, unë votoj. Të hiqet, unë e kam provuar këte, kam qenë kryeministër kërë kam bërë këte, kërë kam bërë. E bëjë dhe sot në opozitë, s'kam kompleks. Pra, ata që mendojnë, duhet jenë... Këtë fundit, Zoti Berisha, a keni informacione nga SPAK se në kuvendin e Shqipërisë mund të mri ndo një shkresë që lidhet me heqen e mandatit të deputetit, pra kërkesë për heqen e mandatit deputeti të opozitës për çështjet caktuara? Nuk, do më thënë, asnjë lloj prekupimi ose interesi se çfarë mund të ketë skapi partisë me parlamentin, absolutisht nuk kam. Nuk kam. Kjo, për mua, kushtetuta nuk është skapi, nuk është Edirama, nuk është gjykatësi, është shteti shqiptar, është ligji themelor i shtetit shqiptar. Faleminderit.